Zyrtarët e zbatimit të ligjit të shteteve të bashkuara kanë qëlluar dhe vrarë një burrë nga Utah, e cili dyshohet se ka kërcënuar presidentin Joe Biden, zëvendës presidentin Kamala Harris dhe prokurorin e qarkut të Manhattan, Alvin Bragg, përpara një vizite të planifikuar presidenciale në shtet. FBI, Agjencia Vendase e Inteligjencës Amerikane, tha se agjentët e saj u përpoqën të dërgonin urdhër arreste herë të mërkurën për Craig Robertson në Utah, në jug të Salt Lake City. Burime të pa identifikuara të zbatimit të ligjit, thën për Associated Press se Robertson ishte i armatosur kur ndodhi incidenti. Të shtënat vinë mes frikës së shtuar të dhunës politike në SBA, veçanërisht pas sulmit në Kapitolin e SBA më 6 janar 2021. Robertson u akuzuar për krime duke përfshirë kërcënime ndërshtetërore, kërcënime kundër presidentit dhe ndikim pengime hakmarrje ndaj oficerëve federal të zbatimit të ligjit me kërcënim. Në media sociale, Robertson kishte shprehur dëshira të dhunshme ndaj armiqve të perceptuar të ish-presidentit republikan Donald Trump. Regjistrimet pretendojnë se Robertson shkroi në Facebook të hënën për të thënë se kishte mësuar për vizitën e Biden në Utah dhe se do t'i duaj të pastronte plurin nga pushka sniper M24. Biden u ndal në Utah të mërkurën si pjesë e një udhëtimi në Shtetet e Bashkuara Perëndimore. Në një postim të mëparshëm në shtator 2022, Robertson thuhet se shkroi: "Është koha e durë për një ose dy vrasje presidenciale, së pari Joe, pastaj Kamala." Bregg, prokurori i qarkut që ngriti padinë e parë penale kundër Trump në New York, ishte gjithashtu një objektiv, sipas dosjeve gjyqësore. FBI tha se ishte paralajmëruar për aktivitetet e Robertson në mars, pasi i postoi në platformën e Truth Social se donte të fuste një vrim të bukur në ballen e tij Breggut. Në internet, Robertson e përshkroi veten si një MAGA Trumper, duke i referuar akronimit të sloganit të Trump, Make America Great Again. Vrasja ka të rishur vëmëndjen dhe e kërcenimit të vazhdueshëm të dhunës politike në SBA, një raport i publikuar nga agjensia lajmeve Reuters, të mërkurën tha se SBA po përjeton aktualisht dhunë politike në një nivel të paparëshëm nga vitet 1970, me një pjesë të madhe të drejtuar nga e djathta ekstreme. Krahasuar me kërcenimet e sotme, megjithatë dhuna politike në vitet 1970 u kryer kryesisht nga grupe radikale të kraut të majt, që synonin pronat, por shmangon vrasjen e njerëzve. Këto tendenca kanë ndryshuar, shpjegoi raporti Reuters, duke treguar për të shtënat masive të fundit në Portland, Oregon dhe Buffalo, New York, të kryera nga individ që shprehin ndjenja të kraut të djathtë, që kur një tur mbështetësish të Trump sulmuan Kapitolin e SBA më 6 janar 2021, në përpjekje për të përmbysur humbjen e Trumpit në zgjedhje, Reuters tha se gjeti 14 raste të dhunës politike fatale, 13 prej të cilave u kryen nga sulmues të kraut të djathtë dhe një nga majtas.